Saliu, Berisha dhe Meta Adjohen? në fotografi, po, dëgjohesh. Berisha dhe Meta ndodhur në fotografi, nuk janë kandidatët të kësaj gare, duhet jemi qartë në këtë pikë. Po, nuk e dija më dëgjon? Nuk e dëgjova, po. Jo, doja vetëm thjesht të qartësoja, të ngacmoja pak sa ndoshta që Berisha dhe Meta nuk janë kandidatët real të kësaj gare, apo jo, për bashkitë. Patjetër, patjetër. Edhe ato nuk janë kandidatë real, por sipas meje, ajo që ndikon në këto zgjedhje është se opozita duhet të jetë tërësisht angazhuar në zgjedhje në kushtet që i cekën më sipër, sepse janë dashur për çfarë, padyshim angazhimi i zotit Berisha dhe zotit Meta duhet të jetë në pas zgjedhje sa i përket por çini fushatën të bëni dallim, sipas meje dallimi është i qartë, kandidatët e primarëve janë këto. Kandidatët e zotit Rama janë kandidatë shehur dhe kandidatë që nuk dalin publikisht pa marrë zotit Rama. Kjo, po, kjo për sa i përket posterit të PS-s. Po, për gishtat e Belind Këlliçit nuk e di çfarë ke për të thënë. Po, sa i përket postit Belind Këlliçit, unë personalisht kam bërë dhe një editorial në gazetë tek Standardi. Posti Belind Këlliçit nuk mund duk as pa ofenduës, realisht kam bërë një shkrim. Është një poster i cili te i masë të provokon, pa dushim, por është një postë që përcjel një mesaj që... Po, se ky është debati, vetëm provokon apo qonë mesaj? Ka mesaj apo vësh vetëm provokim? Se programe s'kemi parë nga kandidatët. Posteri Belindit provokon dhe kërkon përcjel një mesaj qartë të kato që janë kundështarët e ti dhe përse, mënyrës si janë gjithu kishtët, dhe mënyrës si është përcjel mesajë, sepse, le zonë mesajë në Shqipër, për duar të bedës, kundër korupcionit janë shumë. Pas ne ke një tjetër poster që janë duar të bedës dhe jenë hapura për të qytetarë. Pse e ndryshoj? Pse e ndryshoj posterin, Saliu? Kërkojnë ndjes? Unë vetëm dje e kam parë posterin që të rishë të kugën, dhe kam parë që është eqë. Po, e thari Gjelci, ka ende disa postera. Me gjitha të kemi parë një version tjetër, po prapë me duar të bedës. Po, edhe këtë poster është akoma, nuk është është duke. Pra me ndonë që duhet qëndroj, nuk ka asë i gjithë keqe. Për mu nuk ka asë gjithë dhe strategjie pasër marketingu, pasaj sa i përket programit dhe në mënyrë asë si ka përcjel dhe lindi... Mesaj nuk më the, ka apo s'ka, i drejtohet korupcionit vetëm kaqë, ose si do të luftohet korupcionit pasaj? Tani, se si do të luftohet korupcionit nuk beshë se ka njeri që e ka përcjel mesajën se si do të luftohet korupcionit. Po prendaj të pyes për program, sepse... Pra, ideja është tu që në qëfëse do të ndjekin Belindin në gjithë punën e ti që ka zhvilluar dhe si deputat dhe deta një, angazhimet e ti të porta ka qenë për të Tiranë dhe denoncimet që ka për Belindin për velia, si për inceneratorët, si për pastrimin e qytetit, si për qëndërimi, si për ndërtimet, si për betonë, si për ajin e pasër, ka qenë denoncimet vazhdushme, që në qëfëse ka një njëri që do të mërë të pësi për kishtat kundur korupcionit, pa dushime i të tishtë të qartë. Sa do të realizojë kur të jetë vetë kryet bashkisë, vetë Belindi pastaj, vetë për të parë.